Sezoni turistik tashmë ka hyrë në kulmin e tij e gjithçka që ka të bëjë me këtë sektor është aktivizuar me valencë të lartë. Hyrjet e turistëve nga pikat kufitare janë rritur e po kështu lehtësitë e ardhjes së tyre në Shqipëri janë shtuar. Pritshmëritë janë që shifra prej 4.878.000 turistëve që u regjistruan në vitin 2021 të tej kalohet ndjeshëm. Kjo edhe për shkak të uljes së burokracive, përveç se përmirësimeve të deklaruara në këtë sektor, veç bukurisë së natyrës së çmimeve, gjithsesi më të lira se në vendet e Bashkimit Evropian, mbeten ende pika të forta për të cilat presim të kemi më tepër turistë këtë sezon. Turizmi bregdetar mbetet ai që pritet të gjenerojë edhe numrin më të madh të turistëve. Pushimet plazhe diell që ofrojnë destinacionet nga veriu në jug kanë pritshmëri të lartë, pritshmëri që në këta muaj të parë duke se do të përmbushen. Destinacionet kryesore, Velipoja, Shëngjini, Durrësi, Vlora, Himara, Saranda, Ksamili e të tjerë, tashmë ofrojnë veç mjedisit natyrore dhe mundësitë përmirësuara të akomodimit, shërbimet e kuzhinës apo edhe shërbimet të tjera. Ajo që mbetet për të mbajtur në vëzhgim është mos thellimi i hendekut që ndan klasat sociale brenda vendit, e reflektuar kjo edhe në çmime, por edhe ofertat jo jashtë logjike për pushuesit e huaj që synojnë të vizitojnë vendin tonë. Turizmi kulturor është gjithashtu një sektor që pritet të ketë shifra në rritje këtë sezon, edhe pse nuk është vënë në fokusin kryesor, burimet dhe historia e Shqipërisë në arkeologji, trashëgimi dhe kulturë ofrojnë potencial të konsiderueshëm. Shqipëria ofron tre vende të trashëgimisë botërore, parkun arkeologjik të Butrintit, zonën e përfshirë në UNESCO, Beratin dhe zonën tjetër të Gjirokastrës. Të gjitha bashkë ata janë kthyer në atraksione të mirëfillta turistike, për sa i përket historisë e kulturës. Turizmi rural dhe ekoturizmi mund të konsiderohet si sektori me pritshmëri më të mëdha për shkak edhe të rritjes së kërkesave gjatë viteve të fundit. Klima e Shqipërisë, gjeografia dhe shumëllojshmëria fizike e territorit, të përfaqësuar nga një sër malesh, liçenesh, lumenjsh dhe lagunash, shoqërohet me biodiversitet të pasur të florës dhe faunës. Këto janë të pranishme në një numër parë që është kombëtare dhe rezervave natyrore brenda vendit. Zonat natyrore dhe rurale në Shqipëri ofrojnë mundësi për zhvillimin e turizmit rural, ekoturizmit dhe aktiviteteve të bazuara në natyrë, si rafting lumor, mountain biking, fishing, trekking, ngjitje, hiking, shëtitje me kuaj, udhëtime studimore e të tjerë. Disa nga këto aktivitete janë motivimi kryesor për vizitat e vizitorve të huaj në këto vende. Sezoni turistik ndonëse i çliruar prej ndikimit të pandemis, po ndjen indirekte dhe rritjen e çmimeve të ndikuara nga konflikti në Ukrainë. Jo vetëm rritja e prenotimeve për akomodim, por edhe rritja e çmimeve të produkteve bazike do ta shoqërojnë këtë sezon. Gjithashtu çfarë pritet me interes është tipologjia e turistit të huaj që vjen në Shqipëri. Prirja e para disa viteve e turistëve lindor, por edhe ukrainas, polak e lituanez pritet të zëvendësohet nga pushues maqedonas, italian dhe grek. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur edhe për sonte në Publikisht. Sezoni turistik tashmë ka hyrë në muajin e tretë të nisjes së tij, por ende shumë prej nesh nuk e kanë përcaktuar ku edhe si do të pushojnë. Për te i zhurmës politike, vajtje ardhjeve për negociatat apo akuzave, zevzeket atyre që gjatë gjithë vitit i mbajmë në plan të parë, një pjesë e konsiderueshme e njerëzve nuk vën askënd në peshore kur vjen fjala për pushimet e mezipriturat vitit. Planet, kursimet, biletat, prenotimet janë kryefjalë këto kohë, siç janë në qendër të bisedave dhe dilemat e një pjesë të njerëzve, të cilët nuk e kanë ndarë ende me veten se ku do të pushojnë. Mundësitë që Shqipëria ofron janë të shumta, nga jugu në veri edhe kjo në përputhje edhe me rëndesën e portofolit. Ndërkohë një pjesë prej nesh duan të shkëputen, qoftë edhe për 10 ditë apo 2 javë nga Shqipëria, edhe për të mos dëgjuar shqetësime. Oferta shqiptare versus ofertave të huaja, çmimet në plazhe versus mundësisë së njerëzve, kushtet versus mundësive. Për gjitha këto do të diskutojmë sot në Publikisht në një panel njerëzish të respektuar që kanë shumë për të na treguar dhe un kam kënaqësin t'i prezantoj tani. Kam zonjën Flora Xhemani Baba, blogere, edhe punon shumë krahas udhëtimeve dhe për Travel Magazine. Po. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam kënaqësin të kem kolegen time të mirë Fjodora Fjora, moderatore e njohur, gjithashtu udhton shumë, edhe mëson shumë edhe do të na sjell shumë. Faleminderit Dora që
jesh vendosur në studion time. Kam zotin Enver Mehmeti, presidenti i Shoqatës Shqiptare të Turizmit. Mirëmbrëma zoti Mehmeti, faleminderit që jeni me mua në studio dhe pas pak do të më bashkohet Altin Prenga, presidenti i Shoqatës Agroturizmit Shqiptar, gjithashtu sipërmarrës në këtë fushë. Por ndërkohë kam edhe një tjetër të ftuar nëpërmjet Skype-it në lidhje të drejtpërdrejtë është zëvendës ministra e Turizmit Vilma Bello, edhe un dua ta nis bisedën pikërisht me të. Zonja Vilma, të përshëndes nga Vlora, apo jo? Atëherë, e nis me Fjodorën, ndërkohë që pres të jetë gati lidhja me zëvendës ministre nga Vlora. Fjodora, ke udhëtuar konsiderueshëm këto kohë, sigurisht ke shfrytzuar fundjavat për sa kohë jemi ende në transmetim. Ke të kam parë që ke udhëtuar edhe jashtë vendit, megjithatë sigurisht e shfrytzon maksimum Shqipërinë. Një opinion tëndin të parë për mundësitë që na ofron Shqipëria. Ashtu si që mendoj unë, është që Shqipëria ne ofron padyshim fundjavat gjata, duke qënë se për fatë mirë çdo destinacioni mirë turistik në Shqipëri është i arritshëm brenda 2-3 orëve me makinë dhe është edhe mënyra më e thjeshtë për të udhëtuar nëse nuk do që të lodhe shumë, sigurisht pa marrë parasysh radhët e gjata të trafikut që bëhen në kthim, sepse ky vazhdon të mbetet ende fundjava problemi kryesor i fundjavave, sigurisht. Megjithatë mendoj që për fatin ton të mirë nga veriuni jug kemi një shtim shumë të madh të destinacioneve turistike dhe punës që bëhet nga vit në vit me hapje të reja, hotelesh, agriturizëm, apo të themi hapësira të reja, mundësi të reja turistike të gjitha llojeve, duke filluar që nga pjesa e malit, turizëm malor në të gjitha aspektet, aktiv, pasiv, me shtigje të reja, me investime të reja, me djem dhe vajza shumë interesant fakt, që kam patur dhe fatin t'i kemi në emision duke folur për këto iniciativa, dhe jugu mbetet jugu pastaj, sepse ka atë plazhin magjikat të detin i cili gjithmonë na mundëson një relax dhe një bukuri për syrin që për fat mirë vitet e fundit edhe është përmirësuar shumë duke patur parasysh të infrastrukturën e re që është bërë me këto investimet që janë bërë me pedonale të mëdha, duke zhdukur pothuajse makinat nga bregu breg i detit që mendoj që i ka bërë një gjë shumë të mirë turizmit vendas. Shqipëria është vazhdon të mbetet për mendimin tim në maj të destinacioneve të mia personale për të bërë turizëm, edhe për faktin se s'e theja mend në punë, dhe pushimet e gjata në fakt para i kam planifikuar në jug të Shqipërisë. Pastaj ndoshta diçka jashtë. Mirë, do dalem sigurisht më gjatë, por e kam më thotë regjia zëvendës ministre Vilma Bello nga Vlora. Zonja Bello, ju përshëndes. Ju përshëndes edhe unë dhe ju falenderoj vërtet. Faleminderit ju që jeni me mua sonte në studio. Si duken premisat për këtë sezon që gradualisht po hyn tashmë në kulmin e vet? Është e vërtet, edhe unë e dëgjova pak edhe atë që ju sa po thas dhe më vjen mirë që para se të themi pritshmëritë tona edhe atë se si e kemi nisur sezonin, mua më vjen mirë që ka plot nga ne që e zgjedhin Shqipërinë si destinacionin jo vetëm më të preferuar, por sepse ofron gjitha ato magjitë që edhe ju i tha. Në fakt pritshmëritë tona për 2022-shin nuk i referohen thjesht shifrave, sepse nëse do i referoheshim shifrave dhe shifrave të instatit, duke i marrë ato si zyrtare, janë që ky sezon dhe ky vit do të jetë pa dyshim më i mirë se 2021-shi po, por pse jo edhe se 2019-a, të cilës vit të cilit ne i referohemi vazhdimisht edhe për hirë të numrit të lartë të turistëve, por ajo që mbetet një sfidë shumë e madhe, është sfida që jo thjesht të kemi numrat e turistëve, por ne të kemi një turizëm më cilësor, me më standarde dhe me një nivel më të lartë shërbimi. Ndërsa përsa i përket shifrave dhe ajo të farë realisht deri në 5 muajt e parë, shifrat cilat janë deri në 5 muajt e parë të 2022-shit, vetëm në 5 muajt e parë kemi një rritje nga 2021-shit rreth 55% të numrit të turistëve. Ndërsa vetëm në muaj në maj ka një rritje rreth maj duke ju referuar maj të 2021 dhe maj të 2022 ka një rritje rreth gati 84%. Kjo do të thotë që ky vit i cili ndoshta vjen edhe pas viteve të vështira, në cilët njerëzit filluan ta ridimensionojnë pak konceptin për jetën dhe pastaj të përfshihen edhe të angazhohen pse jo edhe në një emocion shumë të bukur pozitiv, edhe që ndikojnë në psikologji që njerëzit kanë nevojë të pushojnë, njerëzit kanë nevojë që të shijojnë dhe në asnjë vend më mirë se sa Shqipëria edhe për hir të promovimit që Shqipërisi është bërë, edhe për atë që farë Shqipëria ofron, sepse paketa turistike që ofron Shqipëria është shumë e madhe, cila është sfida, sfida është që pa tjetër ne
të diversifikojnë paketat dhe këtu patjetër që ka nevojë për një bashkëpunim shumë të mirë edhe me të gjitha, me të gjithë operatorët turistik, me të gjitha strukturat akomoduese, të cilët edhe ata vetë sigurisht se janë ata që zhvillojnë turizmin, duhet të bëhen pjesë e këtyre politikave, ashtu si po i thoj, duhet një bashkëpunim shumë i mirë edhe për të rritur cilësinë e shërbimit edhe për të promovuar modelet e mira. Pra, mund flasim ne për një sektor të përmirësuar veçanërisht në infrastrukturë nga veriu në jug? Kjo është shumë e vërtet dhe ne kemi plot të themi, sepse investime në infrastrukturë dhe infrastrukturë e cila i shërben pikërisht rritjes të turizmit dhe duke parë turizmit si një nga sektorët më të rëndësishëm shqiptar në Shqipëri, sepse është sektori që sjellë rritjen. Ne duam të atrojmë si sektorin që qonë në rritjen më të madhe ekonomike në bugjetin e shtetit, sepse Shqipëria është një vend që e fron një mundësit t'il. Infrastruktura janë bërë investime të cilat pa dyshim jo më vonë se sa javën e shkuar ne kishim hapjen e një tuneli të ri Kardil Delvin, e cila ofron destinacionin e mrekullueshëm të Sarandës shumë afër edhe nga dojshë të shkosh. Është jo më vonë se sa sot është qelja e bypassit të Vlorës, i cili hapet sot, sepse edhe vjet në Senisi pati një akt të shkurtër i cili ishte i papërfunduar dhe që ai hapet si vjet. Është tuneli Llogaras, i cili është në proces, janë investime të tjera që nuk lidhen thjesht me rrugët, por janë investime të cilat edhe janë përfunduar, siç do doja ta përmendja me shumë kënaqësi si një investim shumë të mirë atë të shtyrit kaltër. Zonja Zëvendës Ministre, doja shkurtimisht diçka për informalitetin, a ka ende për të bërë edhe në këtë drejtim? Apo është gjithçka nën kontroll tashmë? Ajo që ju përmendni në informalitet, unë besoj që ne kemi nisur sepse informaliteti prek jo vetëm pjesën e çmimeve, të cilat në fakt peshterë ka reagime, ashtu si që ne kemi në Shqipëri ka zona të shtrejnëta, ka zona më pak të shtrejnëta, si edhe në çdo vend tjetër. Dhe nëse i referohemi informalitetit dhe pjesës që lidhet me kontrollin, po themi, të çmimeve, ne mbetemi sigurisht tek ajo që lidhet me plotësimin e detyrimeve që subjektet duhet të kryejnë. Dhe cilat janë këto detyrime, janë afishimi i çmimeve, janë kuponat tatimor të detyruar, janë menut e qarta, cilat edhe ne si turist sa herë shkojmë duhet patjetër që t'i kërkojmë, edhe të mos ndihemi sepse shpeshherë ndihemi edhe vetë në një herë të ndrojtur për ta bërë këtë gjë, dhe më pasi nuk e kemi kërkuar një gjë të tillë, pasaj bëjmë reagimin. Subjektet kanë detyrimin e transparentës. Dhe staj detyrimi të transparentës, ne këtu jemi në monitorim, bashkë edhe me tatimet, që janë pjesë të task force-ës për turizmin, që çdo gjë të jetë transparente. Dhe jemi të hapur që në çfarëdo lloj momenti, të çfarëdo lloj sinjalizimi, pa tjetër të jemi aty për të përgjigjur edhe për të reaguar në një moment sa më të shpejt të mundshëm. Nga anë tjetër, informaliteti lidhet edhe me atë që ne si proces pikërisht për hir të rregullsisë, të korrektisë dhe të transparencës e kemi nisur që herët, që lidhet edhe me pjesën e menaxhimit plazheve, i cili është një proces që ka ndjekur afatet përcaktuara, jemi treguar shumë transparent dhe Agjencia Kombëtare e Bregdetit, e cila e menaxhon një proces të tillë përmes sistemit të e-lejeve dhe lejet e ndërtimit të biçbareve, të strukturave të lenta të shërbimit, të cilat e kanë misionin e tyre deri në përfundim të sezonit, gjithçka është bërë formale dhe në afatet përcaktuara. Unë do doja të thosha, por nuk e them dot me notën 10 absolutisht, që kjo ka ndodhur më së shumti, sidomos si praktikë shumë e mirë, me të gjitha ato bashkinë në cilat kemi pasur një komunikim intensiv, një komunikim bashkëpunues edhe reagues. Kjo nuk është e mundur në asnjë lloje, sidomos për turizmi, kur ne jemi gjithë halka të një zinxhiri gjatë, nëse nuk do ta mendonin veten halkë të një zinxhiri, atë zinxhiri nuk mund të jetë i plotë. Kështu që gjitha këto që unë i përmenda, patjetër ka nevojë që para të gjithash të kenë bashkëpunimin e gjitha strukturave dhe vëmendjen, ndërgjegjësimin edhe mos humbjen e mos lënien shtet të një indiferencë sa herë që lidhet me problematika që nëse do na i referoj, ne do të jemi aty për të reaguar. Faleminderit zonjës Vilma Bello që ishit me mua në studio dhe punë të mbarë edhe juve atje. Faleminderit dhe juve. Punë të mbarë. Ndërkohë më është bashkuar në studio zoti Altin Prenga, presidenti i Shoqatës së Agroturizmit Shqiptar. Unë Ana Çova dhe në fillim, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio.
Në fakt, nuk jam president i shoqatës agroturizmit, po jam një nga antarët kryesorë. Presidenti është Flori Juka dhe përshëndes. Po. Funksionon shumë mirë. Okej. Disi jam mund të themi që në të parë. Në fakt, je brenda ambasador shumë i mirë agriturizmit, sepse mendoj që je nga të parët në Shqipëri që ke bërë shtyllën e një prej të themi institucioneve më të rëndësishme në agriturizëm, siç është ai që ju drejtoni gjithsesi. Po, padyshim për këtë pjesë të dhënimi shumë vetbindur që kemi qenë në parë që kemi hedhur shtyllat kryesore për atë pjesë, por mbetet fakti që domthon kryetar kemi një tjetër që është Flori që e përshëndes. Që e përshëndesim. Okay. Edhe ne. Zoti Mehmeti e dëgjuat edhe po e nis bisedën me ju tek ajo çka tha zëvendës ministra. Ju si e shikni gjithë këtë panoramë? Shifrat, infrastruktura, si është për ju ky sezon? Jo, unë ndaj mendime pa diskutim pozitive me zonjën, zëvëndës ministre. Realisht në takon, sepse jemi në një moment që çdo herë dhe bëhet më dinamik, që turizmi merë efekt në GDP-n e brëndshme të vëndit, dhe pëndodhë pikrish ajo faza që quhet faza e përgjegjshmërisë ose e rritjes së ndërgjegjësimit, që të investosh dhe të punosh në turizm nuk është më një proces sezonal, basi në të gjitha subjektet, edhe në prioritet, ka dalë ai fokus që në basi investimeve të para, në ka filluar dhe këndvështrimi është në dy pika. Pika e parë është turizmi i qëndrushëm dhe pika e dytë është sezonaliteti i turizmit. Për fatë, Shqipëria afron një strukturë turistike që i përveç pozicionet geografike dhe të klimës, kemi një shans të jashtëzakonshëm, ne këtë tani kemi filluar ta administrojmë, dhe tani lindja e risisë pushimeve të plazhit për një ofertë në tregun ndërkombëtar, ka rritur dhe besueshmërinë që koordinimi i vlerave historike, kulturore, agro, ushqimore, e shumë element të tjerë që e bënë Shqipërinë realisht një vend interesant në hartë, harta e Bregdetit e ka futur në një kryzat shumë pozitive dhe e ka shtrirë atë në një mundësi për të analizuar dhe për të kërkuar që realisht fillim të flasim seriosisht për një turizëm të tërë vitit, por mbi të gjitha të fillim të flasim për ato element që e bëjnë tregun ton dhe i japin tregun ton atë brand ose atë vlerë që cilën ne duam të dalim në tregun e konkurencës. Pse është kjo? Jemi në një treg shumë interesant, jemi në zonën më të kërkuar të Mediteranit, jemi për fat me një konkurencë të lartë, por dhe me eksperienca që mund të ndajmë, me tregje si tregu i Greqisë, tregu i Turqisë, tregu i Kroacisë, i Francës së veriut, ku ne kemi shumë çfarë të mësojmë, por faktikisht tani ka një kohë që quhet koha e përgjegjshmërisë, e edukimit dhe e trajnimit të strukturave, të cilat në fund të fare duhet të kuptojnë që turizmi nuk është një zgjedhje sezonale, 2 muaj, 3 muaj, nuk është një periudhë viti, por është një profesion. Për fatin e mirë, brezi i ri që po rritet, se kemi pas deficiencë në edukimin dhe trajnimin e këtyre elementëve, brezi i ri po afrohet në këtë industri, por ajo që duhet shtohet më shumë se sa kjo që po hasim është që shoqëria duhet ta kuptoj që të jesh dhe të vlerësosh sot vetveten si një element konstruktiv në këtë industri, është një profesion. Kështu që ka një ndryshim të hartës demografike. Kjo është normale, ka ndodhur dhe do vazhdoj të ndodhë, por ndryshimet e kryzimeve të hapjeve të reja, të shtigjeve të rrugve, qoftë rrugve nacionale, qoftë rrugve ndërmjetëse, e kanë bërë produktin turistik shqiptar një ofertë realisht shumë cilësore, sepse ka bërë jo vetëm afrimin e kohës, po ka bërë ndërthurjen e vlerave të Shqipërisë bregdetare dhe malore dhe të brëndshme. Kush investon në tregun e turizmit kulturës, kupton që sot e ka shumë më të thjeshtë se më përpara, të afusi Shqipërinë në një hartë me më shumë net qëndrimi. Kush është në bregdet e kupton që sa do të veprojmë shpejt dhe me nxitim, na duhet të jemi me këmbë në tokë dhe të japim një ofertë tregut, dhe për këtë fillohet, thashë dhe pak më përpara, me edukimin e atyre që ne kemi në front line të shërbimit, dhe e ka kuptuar që nuk është më sezoni, pavarësisht që në disa zona akoma
kemi koncentrim 45 deri në 60 ditë të sezonit. Jam i bindur që me ndryshimin e hartës demografike, me rritjen e kulturës profesionale, me ambicien e përfitimeve që kanë, sepse biznesi jonë është shumë atraktiv, është shumë ambicios për të qenë në vit të parë, jam i bindur që me vite do shtrihet, do bëhet turizëm edhe në këto zona. Përgjeshmëria, qoftë në zona të cilat tani fillojnë në lidhjen demografike më të shëndetshme, do filloj që nuk do kemi më atë turizmin 40 ditor dhe nuk mundemi do të presim që të vi qeshore. Ka dëgjova dhe pyetjen që ju i bët zëvendës ministres, në qofse më lejon ta inflacionin që po ndodh, kam dëgjuar nëpër media goxha diskutime, qoftë nga aktorët e industrisë, shumë diskutime. Gjithçka në shërbim sot dhe në koston e vlerës që ne prodhojmë, sepse turizmi në fund duket emri është prodhim. Ne prodhojmë gjithçka që e shërbim. Kosto e prodhimit është një kosto në rritje. Vlera e parë që është rritur në këtë industri, sepse ne duam të ndërtojmë të shëndetshme, është rritje e kostove të vlerësimit të punojësve tanë, të cilët realisht në pragun e 2019 me 2022-shin, nuk po fuz vitet ndërmjetëse Covidit, ka një rritje më shumë se 30%. Në qoftë se flasim sot për informalitet, shohim që subjektet janë realisht shumë herë më të përgjeshme në raport me formalitetin dhe janë të ndërgjeshme të paguajnë natën e fjetjes, të paguajnë 6%, të gjenë një biznes shumë më të qetë dhe kanë filluar shumë nga bizneset, nuk po them idealen, shumë nga bizneset, unë i shoh kolegët tanë që janë shumë të përgjeshëm që çdo gjë kalon në kasë, çdo gjë e qetë zhvillohet. Në fund fare është një proces që do duhet bërë nga të gjithë, kështu që sa më shpejt nisi, dhe efekte që çmimet në disa flitet për rritje, unë nuk dua ta konfrontoj, sepse kam mendime nga më të ndryshmet, por vinë në mënyrë të natyrshme, sepse realisht kosto e cilësisë të krijimit të këtij produkti ka rritje. Nuk po duhet fustu energjinë elektrike, nuk mund të fustë vetëm fuqinë punëtore. Janë të gjithë elementë që kanë ndikuar. Dhe në qoftë se ju doni, dhe ne duam të bëjmë një biznes të shëndetshëm, duam të bëjmë atë të qëndrueshëm, duam që çdo vit të kërkojmë të arrisim, sepse investimet kërkojnë kostet, ja. Detyrimisht ne do të duhet i kalkulojmë ato. Në qoftë se ne nuk i kalkulojmë sakt, atëherë do fillojmë të abuzojmë këto tatime, do abuzojmë këto çedimet e tjera dhe do jemi një shoqëri siç kemi qenë gjithmonë pa etik në atë lojën e biznesit dhe do kërkojmë të shmangemi, po. Për sa kohë kjo bëhet në një proces të drejtë, edhe në një proporcion të drejtë, atëherë ashtu duhet të funksionojë. Unë mendoj që ka filluar në radh të parë është përgjegjësia e aktorëve në industri që e kanë kuptuar që me këtë industri mund të jetojnë mirë, mund të kenë të ardhurë dhe shohin të ardhmen. Ky është elementi i parë që është i përgjegjshmërisë, sepse në qofse në këtë studio para 7-8 vjetësh kemi folur për plazhin e Durrësit, nuk guxonim ta analizonim dhe ta shtonim si vlerë të shtuar. Në këtë media kanë pas gazetarë të cilët kanë guxuar të japin shifra agresive negative, por realiteti është ndryshe. Absolutisht. Zonja Flora u thon shumë shpesh. Përveç kësaj, nëpërmjet revistës tuaj e keni gjithmonë fokus turizmin. Sa dakord jeni ju me këtë që thuhet? Absolutisht Shqipëria i ofron gjitha mundësitë, po sa në mënyrë të drejtë vin ato? Ose shihni ju pengesa, do të thënë, duke qenë se ju bëni turizëm gjatë gjithë vitit, edhe shfrytëzoni për të parë vende në kohë të ndryshme, a hasni vështirësi? Ju u thon me dy djemtë edhe i doni kushtet? Ne udhëtojmë si një turist dhe analizojmë si një modestisht profesionist mbas gati 2 dekadash, do të thënë që e bëjmë këtë gjë. Gjithë ligjërata e presidentit të shoqatës së turizmit ishte një panoramë e shkëlqyer se si po përpiqet të jetë turizmi ynë në të ardhmen. Kurse ajo që ne shohim në përditshmëri është lufta e madhe midis të shkuarës dhe të ardhmes, që do të thotë përpjekjet për fitime të shpejta, investimet shpesh herë të gabuara të shtimit të strukturave në formë shtresëzimi të një hoteli ose të një subjekti i cili po të menaxhoj ose të administroj shumë mirë kapacitetin që ka duke e shfrytzuar në të gjithë gamën e vetë, pra jo duke shtuar dhoma, sepse do punoj 40 dit apo 25 dit, po duke shtuar shërbime mbi ato 50 dhoma që ka, unë mendoj që kjo situatë e të ardhmes do të vinte më shpejt.
por dëshira për fitimet e shpejta dhe nevoja për të shtuar kapacitet për shkak të kërkesës shumë herë më të madhe se oferta, sepse Shqipëria po kalon përmes një procesi i cili rrezikon të kthehet në bumerang, por ne shpresojmë që kjo të mos ndodhë. Pra, turizmi all inclusive, i cili futi dursin në hartën ndërkombëtare të turizmit me kompani shumë prestigjioze të njohura në botë, të cilat kanë ardhur këtu përmes turizmit charter, pra i turizmi i parapaguar, kanë bërë që shpesh herë strukturat të tilla të ngrihen nga fillimi me investimin ose me drejtimin e këtyre kompanive. Do të thotë, struktura është ngritur si pas udhëzimeve të kësaj kompanie e cila e njeh shumë mirë tregun e vet turistik dhe e di se çfarë kërkon turisti i saj. Gjë që për shumë me turizmin e shqiptarëve të Kosovës nuk e kishim. Për hir të së vërtetës duhet themi që dursi elitari dikurshëm i cili përdore nga kryeqyteti për fundjava të shkurtra ose turizëm ditor, ra në nivel sepse erdhi turizmi i shqiptarëve të Kosovës, pra turizmi masiv i cili ishte i detyruar ta prishte pak ofertën për shkak se kërkesa ishte shumë e lartë. E njëjta gjë po ndodh edhe tani, vetëm se cilësia ka kapërcyer disa shkallë që do të thotë nuk kemi më turizmin e viteve 2000, por kemi turizmin e viteve 2020 ku asnjë strukturë e re nuk ngrihet më pa një sektor spa, pa një pishinë të brendshme, sepse e kërkon koha. Pra, jemi në luft midis të vjetrës dhe të res, e cila po kalon përmes një procesi deri diku të dhimbshëm, por struktura që e kanë turizmin në fokusin e tyre të të ardhmes për ta bërë si profesion, janë duke investuar drejt. Pra, nuk janë duke e parë si fitim të shpejt brënda një kohë të shkurtër, por si investim për 20 vitet e ardhshme, po themi. Dhe kjo për fat mirë po kthehet në një, domethënë dursi po kthehet në një lokomotiv të zhvillimit. Në qoftë se do krahasojmë pastaj edhe veriun dhe jugun, dhe dursi është si një, le themi, si një etalon i mesit, ka investime të tilla edhe në Velipoj, edhe në Shëngjin të kësaj natyre, ashtu si kundër ka edhe pjesën masive ose abuzive, e cila krijon atmosferën e pakëndshme të abuzimit me çmimet, me fluksin, me mungesën e cilësisë, me mungesën e stafit, me luftën mes rritjes së rrogave ose të pagave edhe shfrytëzimit të jashtë orëve të punës standarde për shkak të nevojës. Pra, domethënë mungon stafi dhe shfrytëzohet ai staf që është, ja, domethënë është një luftë pak kakofonike sipas asaj që shohim ne. Edhe ka nevojë, siç e tha dhe kurse për sa i përket larmis pastaj që Shqipëria për fat mirë ofron, sepse jemi një vend kaq i vogël, pra jemi në pëllëm të dorës dhe ofrojmë paradoksalisht në mënyrë pozitive gjithçka, pra qysh nga agroturizmi ose ne i themi turizmi rural, sepse në fakt nuk është vetëm agroturizëm, është turizëm aventure, turizëm eksperiencash, turizëm historik dhe kulturor brenda zonave rurale, që ka të bëjë me fshatra historik, me rënoja, me kisha, me kështjella, pra që quhet trashëgimi kulturore, dhe e gjithë kjo mund të kombinohet shumë bukur me turizmin masiv detar, sepse ti brenda një dite mund të bësh plazh dhe mund të shkosh përfaqes dhe kilometrave mund të dhe të bësh një degustim verë pas dite. Është një mrekulli, domethënë, që destinacione si Turqia që ne e mbajmë për etalon, nuk ta japin dot luksin të kesh brenda një dite edhe një ekskursion i cili të ha 24 orë nëse do shkosh në destinacionin më të afërt kulturor, ose përndryshe ti do bësh vetëm një ose dy ekskursione brenda një 7-8 ditësh pushimesh jashtë Shqipërisë. E qartë, po, është siç tha zoti Mehmeti, është një fushë që nuk e kemi patur absolutisht tradit, kështu që duhet trajnimi, duhet shumë punë për të arritur aty ku duhet. Altin, ju e keni ngritur investimin tuaj nga nisja, nga themeli, le të themi, për të ardhur deri aty ku jeni sot. Sa nevojë ka në fakt që i gjithë sektori juaj të funksionojë ashtu si duhet? Po, në fakt ne e kemi ngritur dhe për mendimin tim qelësioni i suksesit kryesor ka qenë fakti që për ditë e kam mendu bërën e turizmit tek puna ime si një mbjellje dhe jo korrje. Dhe unë mendoj dhe uroj që i pjesë e mirë atyre që merren me këtë profesion, në turizëm nuk ka rëndësi a është rural apo detar apo urban, uroj dhe shpresoj shumë që ta shohin të tillë si mbjellje. Unë mendoj që ky është një moment shumë i artë për ne, jemi në majat tona të turizmit, por ky moment mund të jetë edhe shkatërrues për të ardhmen, padyshim. Le mos humbim nga optimizmi i tepërt, nga kërkesa që është e frikshme nga si me dhomat, sepse në fakt kjo është vjen nga si pasojë një shtetit shumë të vogël që është pak a shumë si Sardinia
e Italisë si sipërfaqe, ndërkohë që ka një kurështje të papame nga gjithë bota për të na vizituar dhe kjo është mos e drejtë. Është momenti i Shqipërisë. Është momenti jon, po është momenti jon, por ama ky moment duhet të shfrytëzojmë mirë. Unë mendoj që duhet jemi kushent për produktin që japim, duhet jemi kushent për gjithë defektet që kemi. Nga papastërtia, nga kaosi, rrëmuja, stafi ju i përgatitun, gjithë të gjonat të dhe unë mendoj që në qovë se një strukturë ka mundësin ekonomike të duroj edhe të azaset që është në fitimit në planem shumë afagjata, do ishte moment i artë. Unë mendoj që disa nga këta nështë se kanë mundësin që janë të zhytu nga borgjet, streset, problemet të tyre, por strukturë që e kanë mundësin duhet të mendojnë për shumë largë. Ne sot për shumë kemi kërkesë për 100 dhoma, ndërkohë që unë nuk kam investu ke dhoma, kam investu tek prodhimi. Dhoma ta japin kapitalin për 2 vite, dakord, por unë nuk duhet bëj thjesht turizëm, duhet të mbjell për të ardhmen. Kështu na kanë eduku prindërit e mi, unë kam pas të gjyshin tim 97 vjetë që mbjell uli. Dhe turizmi botëror është nërtu kështu. Nga njërës që 97 vjetë mbjell një uli që pastaj e hanë stërnipa, ta snipi nuk e shion do të përshmarit. Leta mendojmë turizmin kështu, po e menduam për momentin, unë e kuptoj shumë mirë ato që ka halët e veta, kuptoj, por ka edhe nga ata që ja kanë dalë ekonomikisht dhe prapse prapje shojnë thjesht i mjet fitimit momental. Nuk është kështu turizmi, turizmi është të mbash familjen, të vetë punësosh, bësh diçka me pasion dhe pastaj të investosh për shumë largë dhe të lësh zhurmë të mira. Unë i shikoj turistët e mi kur vinë tek unë dhe e di shumë mirë që janë tumtur, ka mundësi t'ju marrë edhe 500 euro për i dhomë, po marrë vetëm 100 euro, prapë se prapë e di që janë me shumë defekte. Jo gjithë stafi din anglisht, ka kaos, ka rëmuj, ka iki drita natën, e tjera tjera, ne gjithë i dim shumë mirë, dhe ato resorte që po themi Shqipëri që kanë fillu me kryu i gjithë standartit, nuk janë 100% regull, ka si me Europën, ose me Turqinë. Kemi defekte tona, dhe t'jemi koshen për këto defekte, dhe po e pam kështu, dhe mundohemi t'jemi korekt me çmimet, me mirësjellin, duke pa ato që kemi defekte tona, për menimin tem ne shkojmë shumë largë. Po u vepru me këtë idenë, se hajde ta marrim sepse kemi kërkesë pafund dhe po kthejmë njerëz mbrapa. Vetëm një moment që vështirë se do përsëritet. Pastaj nuk kthehet më. Ne do ta shohim si investim të ardhmë këtë gjë, jo si fitim momental. Nëse gjithmonë të lejohet, unë justifikoj gjithmonë ata që janë të zhytur nga hallet. Por i pjesë e tyre nuk janë më kështu. Për mendimin tim, i pjesë e tyre kanë mundësinë shumë mirë ta shohin plan shumë afatgjat, por është ajo ideja me fitu për momentin. Shumë mirë, unë thash, shumë mirë mund t'i vënë shitje në booking, t'i anulloj që nesër gjithë klientëve të mi dhe t'i vënë shitje në booking disa dhoma që janë të famshme të mia të thojza, me një çmim 5 herë më tepër. Sepse gjej personi që e blen, po a jam unë që jap shërbim për atë çmim? Jo. Nuk jam unë që jam që jap shërbim. Shumë e nevojshme të gjendet balanca. Po më kush jam unë, sa meritoj, sa vlej, gjithë defektet që kam, nuk jemi gati për menimin tim. Kështu që kështu është. Në fakt edhe në gjithë sekreti i çmimeve të famshme të jugut që janë bërë shpeshherë objekt debatesh edhe televizive, është pikërisht këtu, pra tek raporti cilësi-çmim. Nuk ka rëndësi nëse një dhomë sot në jug kushton 300 euro apo 500 euro. Nuk ecin gjithmonë paralelisht. Jo, pikërisht, pra nuk ka rëndësi se sa kushton dhoma apo sa kushton hoteli. Rëndësi ka se çfarë ofrohet brenda këtij çmimi dhe a e justifikon ky shërbim që merret me këtë çmim duke e paralelizuar jo më larg, po vetëm me fqinjët tanë, domethënë a e justifikon apo jo? Jo sa kushton. Edhe sigurt ishte i pakorrigjueshëm brenda pisinës vetë. Gjose është e pamundur të jetë i pakorrigjueshëm, sa të dalish në rrugë të madhe, del në Shqipërinë tonë të përditshme. Me kaos, me probleme, me detyra. Nuk mund të injorosh atë që ndodh rrotull. Po jenë kontekst. Që pastaj kjo është e përmjuar. Sektori publik me sektorin privat, për fat keq asnjëherë nuk kanë qenë në sintoni, të tillë që ti të shijosh mjedisin e mrekullueshëm që ke brënda një resorti privat, i cili sigurisht është bërë me investime të vështira, edhe gjithë pamje që ti shikon për balë duke filluar që nga koshat. Do kalëm në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikëthemi me njëherë. Jemi rikëthyrë në studio në pjesën e dytë të këti emisioni dhe unë pëndalim edhe njëherë tek Altini. Kush përna i shfrytëzon më shumë të gjitha këto të mira që me gjithë mangësitë e veta tashmë kemi arritur një standard i ofrojmë edhe ne i shijojmë me knajsi dhe i rikëthehemi të paktën disa vëndeve. Shqiptarët apo të huajt po vinde po na e din më shumë vlerën që ofrojmë? Nga çdo cepi botës, ka një trend europian të frikshëm, Gjermania shumë, për shumë në booking, rriqi me lartë është nga Gjermania për mu. Në kam nëmë dhoma, nuk mundjem sondajin mi fjellë. E qaj, për e shikojmë dhe këshumë në total. Por, pastaj ke Amerikan, ke nga Lindja, ke, do në është me njëra pa fund. Pjesë nordike, do në nuk mund të identifikojmë më do, do në francesë, kemi turist të vërtet të Mirëfillë që shijojnë në Shqipërin, unë të pak të ndoshta e kam shumë gjyrësh për arsye se kemi turizmin rural dhe është për minimin tim pak më i seleksionuar. Do të thonë janë persona që
kanë pak më shumë shije, shijojnë, ndjekon zonat malore, ato që vinë tek unë kanë një tragjik që marrin, nuk e di, pjesën e Komanit e tjerë, tjerë, shkojnë në Theth, shkojnë në Balbon, pastaj shkojnë edhe në jug, në zona shumë interesante, mund të jetë Përmeti, Gjirokastra, janë persona që duan të jetojnë edhe pjesën brenda dhe pjesën kulturore të një kombi. Kështu që janë ndoshta edhe klient, është klientela e tillë në thojza, por unë i shikoj që janë shumë ngjyra dhe janë të mrekullueshëm. Kemi një fat shumë të madh, është një moment shumë i mirë. Thjesht duhet shfrytëzuar duhet. Në vitet e pandemisë u shtua gjeografisë alarmishme të turistëve edhe lindja e mesme që nuk e kemi patur më parë. Gjithë lindja e mesme, domethënë Emiratet e Bashkuara, Arabia Saudite, se deri në 2019 kemi pasur edhe shumë turist kinez, madje të organizuar. Kurse lindjen e mesme nuk e kishim në hartë, edhe tani kemi shkuar dashje. Besoj se jemi plotësuar me COVID-in dhe gjithë pjesa tjetër e Europës i bllokoi për gjatë 2 viteve të fundit. Po, ishte ajo një vendosje fluturimeve direkte çdo ditë me këto shtete, dhe kështu që ka qenë një opsion shumë i mirë. Gjë që me thënë të drejtën Tiranën e ka bërë të ketë, po flas vetëm për turizmin që është në pjesët e tjera të Shqipërisë, por duke parë edhe një çik si qytetare e Tiranës, e ka bërë të lulëzoj bizneset, atraksione turistike, pra edhe vetë Tirana, pavarësisht se është kryeqytet. Edhe po investohet shumë veçanërisht këtë vit që është edhe viti. Po punohet dhe ka pasur shumë me turistët e huaj. Ka shumë njerëz të huaj që qarkullojnë në Shqipëri. Po shohim prezencën e tyre çdo ditë. Po e ritheksoj që edhe po punohet në Tiranë në këtë drejtim. Ka çdo javë java kulturore e një vendi për shkak të vitit të rinis. Zoti Mehmeti, e shihni dhe ju kështu prezencën e turistëve të huaj, vjen ajo në shtim? Jo, un prap se për që ishë prej e Florës tranzicionin nga e shkuar në të nesëmen. Ne duhet të përgjishmë rohemi se turizmi nuk lindi në Shqipëri, është një tradit botërore. Ne kemi qenë në deficiencën e plot, për shumë arsye që kemi qenë deficient. Tani është përplasja ofertë kërkesë, dhe për fat Shqipëria përveç pozicionit, sepse në fillim u njohë si destinacion i kulturës, tani ka marrë në harta, tani kanë lindur, mbaj mend kur kemi ndërtuar shoqatën e parë, thonë mblidhemi gjithë një shoqatë. Tani janë grupet e interesit që prodhojnë shoqata, që prodhojnë grupe më afër njëri tjetrit për një këndvështrim shumë profesional për atë që kanë zgjedhur të bëjnë, se turizmi ka brenda vetes pafund element, qoftë të agrokulturës, të agroturizmit, qoftë të kulturës, qoftë të breakdate-it, qoftë edhe shumë rurale dhe elemente. Tani unë mbetem ke pjesa që ne duhet të vendosim një brand. Vendi ka nevojë që të fillojë të signifikohet para arsyem pse vjet këtu. Në qoftë se e marrim thjesht në një takim me një turist që vjen, puna parë thotë nuk e besoja që është kështu. Kur ti e pyet pse, ai vendos element të cilës se ne jemi europian, për fat jemi shumë të bukur, jemi të bardhë. Na dinin të zi, na dinin njerëz me komplekse, na dinin me shumë prapashtesa. Bota e krimit, bota e rrezikshme që është në gjithë botën, vjen nga Amerika, vjen nga Anglia, vjen nga ato vende që ata vinë. Ne do të vimë të përsosemi. Pa diskutim që ne do vimë dhe do të përsosemi. Jemi duke përsosur në shfaqje. Ajo që është kryesore është që ne të fillojmë të dallojmë në kulturën tonë. Në qëse, pse se turizmin të tjetë dominancë në ekonomin e jetës socialit të një pjesë shumë të madhe të popullsisë, të fillojmë të mësojmë atë shprehjen, në qëse do të them në gjuhën angleze, welcome, të shprehim mirë Shqip. Do të thotë në kontaktin e parë, në mënyrën e trajnimit, në trajtimit, në mënyrën e sjelljes me këta njerëz të shërbimit, të pranojmë shërbim, sepse kombion e kishte vështirësia më e madhe është të shërbesh tjetër, sepse e quante si një punë të rëndomt. Kemi mikpritjen, po jo shërbimin. Pra, janë dy gjëra ndryshe. Kemi mikpritjen, kemi është një mikpritja dhe ushqimi janë në majën e vlerësimit nga të huaj. Dhe shërbimi që është pjesë e mikpritjes, po sepse i prisim në shtëpi, kemi prit në shtëpi, nuk punojmë për tjetrin. Kjo vjen nga mos edukimi, që do të thotë të mbarosh sot një dhe të jesh i diplomuar për këtë fushë, jo pa qëllim shkollat janë 4-5 vjeçare. Sepse kalen shumë përplasje në skenar të ndryshëm të sjedhjes, të mënyrësët... Janë të domosdoshme. Janë të domosdoshme. Kështu që ajo që ne përkërkojmë sot është që të edukojmë këta të ri, këta njerës që vëdhe të moshuar, që pamërësisht profesionave që kanë patur, sot në turizm, etika e sjedhjes është baza.
klientit të falë, klientit dhe të shumë i gjerë, por në qofë se ti i sidhësh mirë, në qofë se ti i mikë predë. Do thot, unë në qofë se do të kalonim nga pjesa sociale e çështjes, mendoj që sot kështë nevoja edukimit dhe politikë bërjes, të ndërhy në mënyrë shumë serioze. Sektori privat do vazhdoj të heci, a i do gjithë hapsirë... Është shumë nevojshëm a i bashkëpunimi me sektorit privat. Sektori privat do kërkojnë ndërtoj dhoma, se është biznesi shpejt, unë e kuptoj Altinin që ato shumë qartë. Do ndërtoj dhoma, Altinin e ka edukatën familjare, ato do ndërtoj udhi. Shumë vetë ato do ndërtoj dhoma, se duhet fitoj. Problemi sot ka ardhë që ne nuk mund të bëjmë më ato gabime. Po të shofim Durrësin sot, Durrësi i bie parë, por i vendoset nga zonë me apartamente, u kthye në zonë hotelerie. Po prishën. Po prishën zona, po ndërtohen hotele, po vjen një zonë e parë, po vjen një zonë e parë që vlera, sepse në vit të parë, ne nga etja e madhe, quam familjet në fillim. Sepse mendonim që jeta jonë do mbaron të aty që buzë detit. Mos të vëmë shumë faj, se ishte e paditura. Ndryshimi ishte aqë i madhë sa... Ka qenë mungesa e vazhdues me politikave të shtetit, që s'ka bërë akoma strategjinë e turizmit, prandaj ka ndodhur. Kjo është aty ku duhet të dalë. Gati, kemi shumë se 30 vite, duhet të dalë një pinqe shtelbësore. Sot, nuk duhet të hy fare në zgjedhjen dhe në mënyrën për të bërë të përveçëm. Por unë jam kategorikisht kundra vilave në shqitje, në çdo dhe vijet parë dhe i në 300 metrë. Qo se do më dëgjon të mua dikush, do të thot, unë e kuptoj që biznesi shumë i ashpër, leku shumë i fort. Unë e kuptoj që intereset janë shumë të ndryshme. Nuk dua, mund të ketë zonat të selektuara, ku këta njërës, ose kjo grup target të investoj, qo dhe për këtë shërbimin e brëndshëm. Por bregdeti, sot për fatë, Akoma ka shanse që të protektohet duke ndërtuar infrastruktura turistike tipologjisë ndryshme nga kjo që ne kemi sot, sidomos flasë për jugun, dhe akoma ka vlera në vënde, pamërsi që tokat janë ndarë dhe janë në duart e private, që shtetit të tregoj dominancën e një vizioni shumë vjeqarë. Për këtë do kërkonim që po do shkojt tuneli në dërmi. Unë jam i detyruar të shkoj, se unë shkoj njëherë 10 ditë në dërmi jo për të pushuar, për të parë që apë ndodhë, kontaktoj. Është biznes, nuk shkoj fare si turist. Shkoj gjithmonë me syrin dhe jam shumë kritik. Pozitivisht shof që njerëzit kanë kuptuar që njëja nuk është vetëm aji pushimi që po vi. Kanë arritur të nesët për përplasim njerëz që kanë investuar parat e tyre. Dhe ata tani nuk kërkojnë më. Po të shofish vilat në dërmi janë bërë sot shumë të bukura krahë si kurse dhe vilat në Greqi. Më përpara ishin vilat të zhveshura me atë ngjyrën tonë rurale. Sot janë veshur me lule. A ka për të bërë? Pa diskutim. Po në qofë se nuk ka një politikë për të managjuar këto zona, dhe këtu duhet filloj tani strategjia që zonat të ndryshme duhet marrin frame dhe markim të ndryshme. Kemi nevojë shumë. Mungesa e politikave në lulëzim të turizmit, pra kur filloj të lulëzon të turizmit në Durrës, pastaj në Vlorë dhe në Saran, bëri që këto zona turistike të mbusheshin me apartamente, pra me palate gabimisht, dhe kjo munges politike që vazhdon kjetë, pra një munges shumë e madhe, e koordinimit midis strategjisë të turizmit dhe ndërtimit, sepse sektori privat do e cipa tjetër, por rezikon të shkoj edhe në Alpe, që do të thotë, në qofë se deri ndodhi ajo që... Jo, ajo po ndodhë aktualisht, sepse ti ke Valbonën, të mbushura plot me kula, me kolibe druri, me shpi druri, që janë një masakër e madhe edhe mjedisore, po të duash, por sidomos kulturore, e cila ka prishur krejtësisht autenticitetin e destinacionit. Pra, në Valbonë, e ke shumë të vështirë sot që të shkosh në një shpi në një malsori me kul, guri dhe të hash, atë mazën e zime, apo qumshin e... Do t'i humbi pak tradita, ajo për të cilën shkumve të atje. Jo, i ka humbur tradita, sepse ti shkon Valbon dhe gjenë qumësh të kutije, vez të blera në dyqan, e tjere tjere. Ndërko që edhe thethi po rezë, po e rezikon këtë gjë, sepse për shkak të kërkesës së lartë të sektorit privat, të turizmit dhe rrugës që u bë, ata po ndërtojnë shpi me dru që kushton jo më shumë se 10.000 euro njëra, apo qoftë edhe pak më shumë. Ndërko që një kull guri ka një kosto shumë më të lartë dhe për këtë duhet të mbështes projektet e trashëgimisë kulturore, prandaj po themi që mungesa e koordinimit midis strategjisë, si do vazhdoj të zhvillohet ky destinacion, duhet të vazhdoj të ndërtohet
më mirë të ndërtohet një kullë e re guri e cila pas 300 vjetësh do të jetë e vjetër, apo më mirë të ndërtohet një shtëpi druri e cila do kalbet pas 20 vjetësh apo 30 vjetësh? Edhe që s'ka asnjë element tradite. Po nuk ka asnjë element. Ti bën një fotografi sot në Valbon ose në Thesë dhe ti nuk e kupton se ku je. Ndërkohë që po të fotografosh një kullën e se s'po i themi tani me emra, ti e kupton shumë mirë se kulla e kujt është kjo. Do të thonë, kështu që këtu jemi gabim. Pra jemi duke vazhduar, pra jemi duke bërë të njëjtat gabime si zhvillim turizmi, që janë bërë në Bregdet për para 10 apo 20 vjetësh. Gjë që s'duhet ndoste në fakt. Për para se të kaloj të Fjodora, unë duat bëj dhe një tjetër shkëputje, ende për plajët flasim për rrët e zeza, flasim për probleme që në fakt nuk duhet të ekzistonin, të pak të nësot. Unë në një tjetër lidhje të drejt për drejt në Skype, kam kryetarin e bashkisë së Lezhës, zotin Pierin Dreu. Zotin Dreu, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me mua në studio. Si po i pret Lezhë pushuesit e si vjetëshëm? Po kemi fillu, duke të tishtë ka ngritje në raport për kitet e tëra, turizmi ka fillu i në barë, kuptohë se është në rritje të përdiqme, dhe të shojmë më tej, që do ndodhë. Diskutoni këtë vit për ato problemet që herë pasere i ka patur, jo vetëm Lezhë në fakt, për shumë për ujrat e zeza, për mungesë të energjisë elektrike ndonjëherë, për gjëra që e dëmtojnë turizmin. Probleme tila ka, që është vërteta, duhet pranu, ka probleme edhe me disa vene me kanalet e ujrave të zeza, ka probleme me energji elektrike, jo aqë të rënda sa të kemi këshu ndërprerje të gjata, por është bërë edhe një investim në zonën e Kunës, ku ka njësi të reja akomoduse, dhe është bërë mundur që të qohet, forforsohet linja elektrike të pakten. Ajo që kemi bërë ne është një marrëdhënie e ngushtë me operatorët turistik, me kompanitë e pastrimit, me të gjithë jemi në kontakt të përditshëm, ku bashkia është si regulator i gjithë veprimeve në plazhe dhe mendoj se situata me kushtet që kemi është e mirë. Lezhë ka sigurisht Bregdetin në shëngjim, po ka edhe turizëm kulturor. Sa keni bashkëpunuar ju, apo keni pasur një strategji këtë vit për të bashkëpunuar edhe me sektorin privat, po edhe me turistët, ose shoqërit që sjellin turist në qytetin tuaj, për ta çuar më lartë këtë sektor shumë të rëndësishëm? Bashkia Lezhë që nga janari e këtej ka bërë një fushat të fort promovuese. Ne kemi prodhu një platformë në Google, ku gjithë Lezhë është në 360 gradë, gjithë objektet plazhi, laguna, objektet historike, religioze, gjithçka ka Lezhë është aty, dhe është aksesueshme për të gjithë. Me janë përgjigjë edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që kanë gjallë interes, kur kanë pa disa kisha të vjetra të shekullit 11-12, e tjerë, dhe ne kemi bërë fushata promovuese, jo vetëm ndërpërmjet platformave të tilla, por kemi qenë në Prishtinë në një natë lezhjane, për shkak se 65% e klientelës së zonës shqiptare të Kosovës, dhe ne kemi bërë një promocion të jashtëzakonshëm atje, ku kanë marrë pjesë personalitetet më të larta të shtetit, presidenti, kryeministri, kryetari i partive politike, 30 ambasadorë të huaj, personazhe nga jeta publike e Kosovës, të cilët kanë shijuar një natë lezhjane që ata me kanë vlerësuar me nota shumë të larta, por të njëjtin profil kemi bërë edhe në Lezhë me personalitete nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, dhe kemi arrit me shumë mund dhe me shumë pun që ta kthejmë Lezhën në fokusin e një turizmi i cili ekziston, sepse po shikosh atë spotet qytetërisht të qeveritare, Lezhën e trajtojnë shumë pak, dhe nuk di pse. Por ne kemi bërë punën tonë dhe vazhdojmë të bëjmë dhe jemi në kontakt edhe me operatorët turistik që veprojnë në fushën e turizmi dhe kanë kontakte me tua. Për shumë me një takim që pada unë me një grupë të agjensive turistike të Polonisë bashkë me operatorë turistik të Lezhës, më rezultoi se në 120 banesa janë bërë nga shtetas polak në Shëngjin,
nga shtetas norvegjez, ka një prani të shtuar të thueve. Mos ta vrem se kemi startu me festival në Unum, ku të pakën kanë qenë 9.000 thuaj, dhe mbi 10.000 nga Shqipëria dhe Kosova, ka qenë një promocion shumë i madhë dhe për turizmin e Shëngjinit. Pasaj kemi vazhdu me aktivitetin e Federatës Ndërkombëtare të Snooker, bilardi është një. Të gjitha këto janë ndihmojnë për të ofruar pushuesit tuaj. Në studio bashkë me mua, janë katër të tuaj, zoti Altim Prenga është njëri prej tyre, kishte diçka, kishte një pyetje për ju. Jo, thjesht desha me fol nga një person që administrohem nga Bashkia Lezhë, domethënë. Si që shikoni, nuk është kryetari i Kanë Buzëqeshit të jashtëzakonshëm, nuk është politikan tipik, por është ekzekutues si papam. Është shumë mirë. Ekzekutues si papam, do një gjënat kryesore që unë, më thënë drejtë, respektoj shumë dhe besoj se do të ishte strategji kombëtare, është se ne si strategji ose të paktën si rekuizit që do i kërkojmë pushtetit vendor, dhe qendore para është me Turinat. Pastaj janë 10 vende bosh, pastaj diskutojmë për tjerat. Dhe kjo gjë e ka vënë mbzbatim dhe unë jam shumë minjos. Këtë vit për herë të parë kam pa edhe në zonat rurale ku jam unë, nën punës bashkisë me motor, me motorcikël dhe me atë pincetën e vogël që merrni atë në kosh, domthonë me turina që kanë bë. A ka probleme? Për parë që ndodh me turistin, kështu që ajo duhet të diskutojë. E respektoj shumë dhe jena me fat që kena një kryetar bashkie që është më shumë ekzekutues, gati policiesk, se sa politikan, se përmendimin të momentalisht ne na duan persona të tillë që zgjidhin gjërat konkrete para, dhe aty e ka bën dhe përgëzoi për atë pjesë. Pastaj normalisht e kena shumë për të bërë dhe ka punë të tjera, kështu kanë kimë defekte. Tashmë bashkëpunimin edhe ndoshta edhe ju t'ja kërkoni në mënyrë drejt për drejtë, ta shfrytëzojmë dhe këtë. Pastaj edhe ndodhen manovra të tjera dhe për promovim për ishte për thonë ajo që është kryesore dhe ndoshta do ishte mirë të merret shembull kombëtar kjo punë ka përshëndur shumë energji të veta, të paktën ndodh para me pastrimin, pastaj është bërë shumë për promovimin e tjera tjera. Por e para që është problem madhor, unë e një vetën shumë më mirë, për shumë më lejsh edhe për pjesën e Shëngjini që është rëndësishme për gjithë ne, dhe më nështë kartë vizit. Unë shikoj që ka përmirësim të jashtëzakonshëm. Ka esor. Po i bashkojmë Altinit edhe ju falenderoj edhe unë që ishit me mua në studio, ndatë këto mendime dhe sigurisht edhe për punën e që bëni aty edhe pavarësisht asaj që ka ende nuk shkon me turizmin shqiptar, le ta shfrytëzojmë çdo hapësirë që na jepet për të ftuar të gjithë, për të vizituar Shqipërinë dhe për të pushuar në vendet tona të mrekullueshme. Faleminderit zotin Andreu. Po një shpjegim se si shkurt më. Po, po. E para në turizëm ne nuk mund të pretendojmë se jemi ekselent dhe gjithçka e kemi të vendosur në vendin e vet, sepse don edhe kohën e vet dhe trajtimet duhet fokusohen te turizmi dhe kanë filluar të fokusohen edhe politikat qeveritare edhe lokale. Problemi është që nëse kemi rritje dhe kemi ecuri, duhet i bëjmë promocion të mirë se kemi shumë asete që ne i kemi pothuajse në nivelin e shteteve të tjera të rajonit dhe më tej. Dhe kemi shumë për të thonë se sa të vjedhim vrerë për diçka që mund të ekzistojë, por që nuk duhet bëhet hit pakën nga ne shqiptarët vetë, sepse kur vinë tuaj këtu, që ndodhë, gjenë njësi akomoduese të standarteve të larta, gjenë pasërti dhe rregull, gjenë një gastronomi që nuk e gjenë askund, për them, gjenë bukuri turistike që nuk i gjenë askund të natyres, gjenë objekte të vjetra, të kutit, objekte historike që i kanë për zemër dhe gjitha këto ne du t'i lidhen dhe du t'i promovojmë. Më duke se shpenzojmë shumë energji për gjithë se zbënë gjilparë në kash dhe për të marë dy të rëgjëra që nuk shkojnë dhe për t'i borë hit ato dhe për të harru se turizmi po ecën, vëmendja ashtu në duhet ne që t'i përgjigjemi me masat e tjera sa më... Ama ajo që ka ndollë është kjo që ka një vëmendje të shtuar dhe të turizmi shqiptarë dhe edhe në Lezhë ose po. Faleminderit zotin Andreu që ishit me ne në studio. Është ajo që e tham në fakt që është momenti i Shqipërisë dhe varet se si do ta shfrytëzojmë. Fedora, ti
pushon vazhdimisht në Shqipëri. Edhe diçka doja të thoja, dhe ti më kupton më mirë se gjithë. Në fakt për ne gazetarët ka një rregull që nuk është fort i kënaqshëm, bad news, good news. Ne duam të gjejmë diçka të keqe që ta bëjmë lajm, po nuk është ky rasti dhe unë nuk dua as pak ta shfrytëzoj dhe të bëj atë që thot zoti Ndreu. Megjithatë ti je kthyer së fundi nga një vizitë e shkurtër në Greqi, pas shumë fundjavash që ke kaluar në Juk, kryesisht për shkak të kryesisht për shkak të dedit edhe të plaçit. Çfarë ke gjetur atje që nuk e gjen këtu edhe po edhe anasjelltas? Okej, okay, unë mendoj që problemi më i madh që ne kemi dhe që e diskutojmë dhe e themi gjithë këtu është problemi me stafin, kualifikimi i stafit. Në të gjitha strukturat që ka Shqipëria, ka njerëz që duan të punojnë, ka njerëz që vetëm për sezonin shkojnë të punojnë dhe mendoj që problemi më i madh është stafi në të gjitha strukturat. Por nuk është vetëm problemi i stafit, është edhe problemi pronarëve të pa edukuar me llojin e biznesit që kanë dhe çfarë kërkese kanë ata ndaj stafit të tyre. Pra është kjo kërkesa e madhe dhe oferta e cila tani më është, por nuk hyn në nivele të europianizuara. Për shumë, unë po vi nga dy uktimet që i kisha një në Kretë dhe një në Kefalonia, njëra është në 12-qen greke dhe tjetra është në detinion pra fara afer Shqipërisë. Sigurisht tani ne duhet jemi realiste, ne themi Shqipëria, vëndi mrekullushëm, turizëm, që ka vëndet të mrekullueshme. Pa fund Europa, pra unë mendoj që dhe Greqia dhe Kroacia dhe Italia janë gjithmonë diçka në zbulim, atë që ata kanë është mbi 50 vite, apo mos them edhe shumë më tepër, investim në turizëm, ku familjet të tëra për shumë në Kretë, që unë kam vajtur në një nga hotelet më të mira në Pesuje, kanë të gjithë jetën e tyre të lidhur thellësisht me turizmin, pra studimin, rritjen, dhe më pas mbërritjen në nivele të larta drejtuese, si menaxheri përgjithshëm i një hoteli me Pesuje, si drejtor shitjesh, pra gjërat të cilat kanë qenë investim që në moshën e tyre 17-18 vjeçare dhe është parë si profesioni vetë me shumë fitim, por edhe me largpamësi në vendin ku ata jetojnë. Unë tentoj, jam natyrë që më pëlqen të shoh gjysmën e gotës plot, dhe në Shqipëri kënaqem. Ja thosha edhe Florës pak më përpara, diskutonim çmimin në lidhje me Turqinë, me për shembull, unë vetë personalisht nuk më pëlqen Turqia, sigurisht rezortet janë të jashtëzakonshme, por nuk e shoh fare si turizmin, sepse në momentin që del nga dera aty rezortet të madh luksoz të jashtëzakonshëm, ti e faqe e zezë, është më keq se Shqipëria me plerat, me infrastrukturën, me varet nga vendi ku shkon, sigurisht. Greqia është më ndryshe. Greqia ka një tjetër lloj europianizimi. Por ajo që mua për shembull më bën përshtypje, unë isha në një hotel me pesyje në Kretë dhe isha në një hotel me pesyje në Shqipëri. Po ne e kemi fort të saktë. E kemi të çuditshëm, sepse nëse ti kanë vendosur vetë, nuk besoj se është vlerësim. Që në momentin që ti mbrin i gjithë shërbimin, duke filluar që nga konsierzhi tek dera, e deri tek gjithçka që ty të pret në dhomë, një welcoming, deri tek fakti që të vjen dy herë në ditë pastruese, një herë në ditë, deri për faktin që ty të vjen dy herë në ditë ai që të mbush minibarin dhe të pyet nëse ti keni, pra disa detaje të vogla të cilat e bëjnë një shërbim me pesyje, nëse ti do të ankohesh në një shërbim me pesyje. Dhe këtu në Shqipëri nuk ekziston. Pra ti duhet të zbresësh vetë te recepsioni, ti thua, "Mund të ndrosh pak çerçafët sot se ti je vërtet me pesyje." Mos të ndroj ajo ndërkohë që ti i kërkon. Pra jo, nuk është problemi se ajo nuk do të ndroj. Tani ti më rendi. Jo, s'ka kohë, ajo nuk ka kohë, nuk ka njerëz. Ajo është përgatitur nga gjithë këtë. Nuk ka njerëz të cilët të punojnë në turizëm, sidomos pjesa e sanitarit është problemi numër 1 përveç shërbimit të tani, duhet të themi, ajo që mendoj unë që mungon në Shqipëri, dhe kjo hyn tek pjesa sociale, është një sindikat për turizmin, për këta të punësuar në këtë sektor, sepse Greqia vërtet ka turizëm, por ama për kohën që mbyllet në tetor, dhe po themi nisë në maj, dhe mbyllet në tetor, për pjesën tjetër të vitit, shteti i paguan këta njerëz 60-70-80%, pra i jep atyre një pension, i cili, sepse këta janë të punësuar për turizmin, i shikon si njerëz të cilët janë të deklaruar dhe punojnë për turizmin, i jep një sy, kurse ai mbyll punën në shtator. Edhe është pa punë. Ai është njëri pa mbështetur, pa asnjë lloj finance dhe do të kërkojë një punë tjetër nga e cila dikush kur do ta marrë, do ta mendojë me skepticizëm se ta marrë. Nga kamerën e ndërtim për shkakun. Nga kamarin një rëtim. Do gjë alternative për të shumë rëtim. Pra, vota ka një lloj strukture, ne po i mshem ka i shumë turizmit. Më besoni që unë mendoj që është e ardhura kryesore, përveç ndërtimit, ndoshta në Shqipëri që nuk e kuptoj se
Po turizmi mendoj që është industria më e madhe që kemi. Turizmi dhe ndërtimi janë tre komponentët kryesorë sepse ne nuk kemi vend që prodhojmë, ne nuk prodhojmë, ne s'kemi fabrika. Këtë lloj mbështetje për këta njerëz që investojnë në turizëm dhe që duan të punojnë në turizëm. Me këtë mbështetje pra kush është turizëm sezonal dhe këta njerëz që deklarohen dhe deklarojnë të ardhurat e tyre. Pse të mos i sigurojë shteti një mundësi që prapë ai kur të vi maj tjetër, të jetë njëri i fokusuar te turizmi, shkollat, të rinjt. Pse krau i punës të hikit punojnë në Greqi, unë kam parë plotë njerëz që iklin nga Shqipëria, 3 a 4 i kam takuar 22 vjeçar, që kishin në Shqipëri dhe punonin në Kefalonia. Dhe ishin nga Tirana, ose nga Fieri, ose nga Himara. Pra, jemi te kjo pika këtu, që njerëzit, ne na pëlqen Shqipëria, shumë e bukur, ofertë ka, por duhet investuar në këtë pikë. Kurse për stafin, unë mendoj që ky është një moment i mirë për burimet njerëzore që të fillojmë të trajtojmë si njerëz. Unë e përsëris shumë herë dhe vazhdoj ta them fort, është i vetmi lajm i mirë që kemi në këtë moment është mungesa e njerëzit. Sepse ne nuk kemi pasur alternativë tjetër, nuk e kemi kulturën tonë personale si sipërmarrëse, që ta vlerësojmë njerëzin si njerëz. Vetëm halli do na detyrojë me bëkë. Dhe tani ka halli. Ju vë para një tjetër përgjegjësi. Sepse akoma flasim për punëtorin sikur të jenë pula. Mungon një 4-5 kështu sanitare, por kanë 4-5. Ato janë motrat tona, njerëzit ton. Ato janë persona që do të jetojnë gjatë gjithë vitit me atë rrobë. Dhe nuk mjaftojnë 300-400 lekë dhjetra. Nuk është kota e punë me stilin e tezës që kemi ne dhe me çmimet që kërkojnë pastaj klientit nuk është drejt. Dhe shqyr që ka momenti që të fillohet vlerësohet njeriu. Ky mendoj që është një moment që mund krijohet ajo gjysma stresa, ajo stresa mesme tamam, po gjysma stresa mesme që mund që duhet të iksojë në vendit për të qenë një vend me mirëshenjet mirë, sepse pos patë mirë gjithë, ne nuk është vend i mirë. Për shembull ti ke një biznes aty, i cili unë nuk mendoj se është gjithë ankohen, por mendoj se ka momenti që vlerësohet njeriu dhe shiqur se ka ky moment, sepse nuk po flasim për egon personalit nisi për marsin, po flasim për njerëz. Nuk mund të shkojë mirë një investim në rast se qoftë edhe një halk nuk është. Po s'ka, nuk mund të jetosh. Do më lejosh vetëm pak minuta publicitet deri kthehemi për pjesën e tretë. Jam në pjesën e fundit të këtij emisioni, Fiodora. Gjithë vitit. E me gjitha të, pavarësisht kësaj, ne të jemi të sinqertë që 3 ditë i fundit i javës, pra fundi javë është ajo që ngre preshën kryesore të biznesit ti. I bie që për 4 ditët e tjera, ku të hënë të martë të mërkur, okej, Altini pjesën e tani me ka ngritur në një nivel të tipur, po, të flasim për vitet e para. Po se me hëna drejt e jetën mund të në qëtë ditë në përgjithësi. Në përgjithësi të rakoshe, sepse kështu. Unë asë njerës kam qënë këshu bënesit. Për zona pak më të thella, sepse ti ke ndërtuar një koncept gjatë gjithë javës. Atëherë ata detyrimisht nuk marrin staf, sepse vetëm të punojnë për të premtë të shtunë diel, ai thotë po të marr unë dhe ta paguaj, jemi detyruar ta paguaj për gjithë muaj, nuk kam asnjë lloj përfitimi në këtë rast. Dhe përpiqen të mbyllin të gjitha vetë, gjë që ul cilësin pastaj të asaj që ti pret dhe kërkon. Ekziston kjo? Jo, unë e përkrah pjesën sociale, jam shumë dakord. I mbetem pikrisht idesë që ne jemi në një moment të mirë për turizëm, por jemi edhe në një tranzicion të madhë dhe një përballje. Që ka të bëjë me atë çfarë emri do t'i vëmë turizmit shqiptar. Për fat, na ka takuar ne për të ndërtuar këtë bazë dhe nga mënyra e sjelljes, qoftë politike, qoftë dhe të industrisë sektorit privat, do të nxjerrim diçka që nesër do të jetë e pashmangshme ndjesia pozitive ose negative. Unë besoj ke edukimi, besoj ke përgjegjshmëria e shoqërisë, ke bindja që unë jam. Unë edhe edukimi kjo, pronarit, përveç më falë, se konkurenca është ofert kërkes. Edhe pronari është një ofert kërkes me tregun. Tjeni të bindur që pëndodhë revolucion edhe në managjim, edhe me pronarin pëndodhë revolucion. Nga të duhet filloj? Jo, po, të gjopë, Ne ndoshta ana shkalojmë çdo ditë e biznesit tonë prodhon një histori. Histori e cila lë gjurmë dhe pasoja. Në qoftë se unë i referohem një biznesi të suksesshëm, referisht në këtë mënyrë unë analizoj menaxhimin e atij biznesi, jo personin. Dhe vlerën ja jep komandantit, sepse ai është ndërtuesi i asaj gjëje. Momentalisht ne duhet të kuptojmë që jemi në një sektor kapitali, ku kapitali është shumë prezent dhe i fort për të bërë biznes. Jeta sociale do vazhdoj sepse ka qenë dhe do mbetet. Ne jemi në një përballje të ndryshimit
psikologjik të mënyrës së sjelljes me kapitalin, ne jemi në përballje edhe me politikat që për të përshtatur dhe për të integruar qoftë në nivelin biznes dhe privat, dhe detyrimisht koha do bëj të veten ku do sfidohen dhe kush do qëndrej në treg. Në gjithë botën ka ndryshime. Sot një hotel X i takon X management, nesër i takon Y. Është garë, është konkurencë, është sjellje, është impenjim, është vlerësim i punës që do të bësh, dhe ne për fat kemi hyrë në këtë treg. Tani do të ne na duhet të ndërtojmë vlera, qoftë në sektorin managerial, ku hyn dhe administratori dhe pronari, në qoftë se është i njëjtë ose i ndryshëm, por i gjithë struktura. Unë jam gati që ne kemi struktura që me tepritë sanitarësh, por ato nuk janë profesionalisht të afta. Për të punuar në një struktur. Për atë sektor, pavarësisht që i përkasin zonave afër strukturave hotelëri. Ato nuk e kuptojnë që atëre duan trajnime, duan akademi, duan që të vlerësoj biznesin në kosto në qoftë se administron rritjen profesionale të tyre, të investoj, të përgjeshmëroj, se nuk është problemi se numrave. Problemi i numrave është një problem në gjithë botën sot në krizë, kurse në vendin tonë problemi më i madh, sepse aty në Greqi që thot zonja ka qenë, më besoj që gjysma e shërbimit është shqiptar. Jo, jo, flas për pjesën menaxheriale, po ka shumë shqiptar dhe me nivele shumë të lartë drejtuese. Po kanë investuar, pra kanë shkuar bara 20-30 vjetë. Po janë të gatshëm drejtuesit. Tregu grek ose tregu italian ka patur pikërisht atë database që i ka përthithur këto, i ka përthithur. Tani mos më besoni që çdo investitor serios në Shqipëri kërkon përthithje vlerash, kërkon në management njerëz që kërkojnë të është proces. Ne nuk mund, prandaj ne jemi në konkurrencë shumë të madhe me Greqinë, me Kroacinë, ku shkollat, ku edukimi, ku zgjedhja është shumë i lartë. Po janë të gatshëm drejtuesit e këtyre strukturave të shfrytëzojnë këtë pjesën tjetër. Në shumicën e rasteve ndodh siç thotë Fjodora, punojnë atë sezon, pjesën tjetër, edhe nuk shkon një investim pa një biznes plan mbrapa. Ndryshe Artemi se ka ardhur me ide të qartë, po ai ndërton një hotel më përpara, e bën ultra lux dhe pjesën e menaxhimit e mendon më mbrapa. Ai duhet ta nisim me se shpenzon miliona euro investime dhe nuk shpenzon 1 euro për marketing. Unë mund të them pak që kjo ka ndodhur, jam 100% dakord për këtë që ka ndodhur, por sot në qoftë se flitet me një investitor, dhe më besoni, për para se të filloj të investoj, shifet një projekt, jo shifet një projekt, unë jam shumë i knaqër t'jap konsult dhe e kam dhënë këtë me shumë, por shof shumë njerës që duen të investojnë dhe për para marin konsult, do shta dhoma në gabim ka qenë numër, tani është cilësi, është sa metra katëror, si duhet të manazhoj. Do thot, dëgjoj, është pjesë e një kohe në një tranzicion ku ne duhet të bindemi, që në qoftë se industria e turizmit dhe ne po fillojmë të bindemi, dhe detyrimisht ne do i kalim gjitha këto gabime. Mjafton që tendenca dhe sensi, mjafton që politikat dhe sektori privat të investojnë në edukimin e këtyre njerëzve, mjafton të gjenden politika subvencionuese, jam shumë dakord me këtë që do thot, ne jemi sektori dhe shteti i vetëm që i flakëm pas Covidit të gjithë njerëzit, si shumë në gjendje të mbanin vetë vetën dhe i flakëm, por për të rikëthyre në 2021-in, më besone që biznesi kaloi në një super sforco dhe qëfar pranoj, të marri shtresat të cilat nuk janë profesionist, dhe kjo jep ata efektin që klientin ndjen, mikpritjen që se nuk është as pak e zorshme në që se e trajnon një dikë që të cedi po dhe të të mirë presi për dy herë në ujë, të cedi minibarin dy herë në ditë, të të ndroj, dhe kjo është një proces. Efekti ishte i tillë, domethënë mungesës burimeve njerëzore, që rroga e një sanitareje në jug, në zonat caktuara vajti edhe 600 ose 800 mijë lekë të vjetra. Për ky proces shoqërohet me problematika të tilla, sepse ne nga që jemi vazhdimisht në terren e shikojmë konkretisht se çfarë problemesh dalin. Për shembull, pronari i një hoteli është i gatshëm ta trajnojë stafin, dhe ai shpenzon para për ta trajnuar stafin në një shkollë private ose në një akademi. Pastaj pas trajnimit dhe shpenzimit të këtyre parave, nga njëherë edhe jashtë stafi ikën. Pra, prandaj dhe skepticizmi është më i lartë, dhe prandaj themi që gjithë ky proces i rivitalizimit ose i jo, pikërisht, prandaj themi që se nuk prandaj po themi që kjo periudhë, jo, kjo periudhë tani është ashtu siç thot Altini që mund të konsiderohet një periudhë e ardhshme akoma për të vlerësuar stafin, madje un mendoj që ndoshta mund të ndikojë edhe për
ekuilibrimin e nivelit jetesës shoqërisë, sepse jemi, nuk e di nëse këtë gjë duhet ta bëj shteti apo sektori privat, sepse nuk jam specialiste e ekonomie që ta them këtë gjë, por duhet patjetër që të barazojmë nivelin e jetesës me koston e jetesës. Nuk mundet që të kemi çmimet e Italisë në jetën e përditshme ku 1 kg oriz kushton sa në Itali dhe nga njëherë edhe më shumë, apo nafta dhe të marrim 300 euro apo 400 euro rrog. Që do të thotë, ose duhet të shkojmë dhe ne në 1500 euro rrog mesatare, 1200 apo 1500, dhe të kemi këto çmime që kemi. Përndryshe, shteti duhet bëj politika të tjera që çmimet e shportës së përditshme ose e përditshmërisë së jetesës të përgjysmohen, që do të thotë edhe në sektorin privat këtë jem po këto nevoja, ose do rriten çmime 3-4 fish, më fal, do rriten rroga 3-4 fish që të shkojnë në nivelin e çmimeve që kemi, ose duhet ulen çmimet në mënyrë drastike, gjë që s'po ndodh. Mos ndoshta duhet ta bëjmë mungesa e burimeve njerëzore, sepse nuk i ka vetëm turizmi këto mungesa. Absolutisht, i kanë edhe sektore të tjera. Që do të thotë që ta kesh punëtorin duhet ta paguash 1000 euro. Do them diçka shumë pak jashtë sektorit, shumë shkurt, vetëm se me thonë drejtën e lidh pak edhe me mënyrën se si ne u zhvilluam shpejt dhe u krijuan shtresat e reja të supermarketeve dhe në thojzat pasurve. Për shembull, Greqia është në Bashkimin Evropian. Në Greqi ka akoma sot bashkëtar tonë që shkojnë punën në bujësi dhe ai supermarketi grek u jep buk 3 herë në ditë. Ne kur ishim të varfër dikur e bënim këtë. Sot, për shembull, një punëtor fushët në Shqipëri nuk e kam pa kurrë asnjëherë që zonja e shtëpisë të marr bukën t'ia çojë atje. Pra ne kemi harruar pak edhe vetë që cila është çeburimi njerëzor dhe njeriu është njeri. Dhe kjo ka të bëjë shumë me pasurimin e shpejtë dhe po bravo. Kjo është për mendimin tim, duhet ta edhe sot unë nuk mund t'i jap më shumë se 600 lekë dhjetra në muaj kamerierit. Por du t'i them se nuk dalin, jo se dalin, se unë nuk du t'harroj do të se për para nështë i kam pas edhe unë ato burimi njërës, ato burimi ekonomike dhe nuk dilnin. Themi drejtën sot nuk i dalin do të. Hajde t'a thojmë sikur është, t'i them, ka është t'jap se ka është ka mundësi, për nuk të dalin. Dhe trajtoj që njëri. Nuk mund t'a bëjdo të vetëm sektori privat, po unë mendoj se po do rregullohen, por këto zona edhe vetë rregullohen për fat ka kërkesa dhe jashtë shtetit dhe ja do të fillojmë ta trajtojmë njeriun si njeri dhe për mendimin tim kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj me kohën fillohet edhe vetë kushenca. Edhe vetë ndërgjegjja kur s'ken ku nuk gjen staf do të rrosh timbash. Është vetë fenomeni i enve komunikuese. Njerëzit për fat po dalin jashtë, është një shans shumë i madh që njerëzit po përplasen me realitetin jashtë. Do të vijë momenti i reflektimit nëse është mirë zgjedhja e tyre apo është gabim. Dhe ndarja eksperiencave që brenda familjes, shoqërisë ose grupeve të interesit do të bëjë dhe eksportin midis jashtë dhe brenda. Do shta të vitë treku që ne mund të marrim të punësojmë edhe nuk po duhet bëjë me ngishtin që shteti. Po ka filluar. Është vendi babanuar që një joni, ju për tjetër. Se këshu ishin ato prallat që do vinë nga Bangladesh, Bangladesh që do vikë të bëje. 300 euro shërare, 300 euro roka. Unë s'po duhet të flasë për biznesin privat. Ato kishin ardhë me kohë, se nuk është pun ligjit. Ne kemi për shumë. Nuk kanë ardhë se nuk është e përshtatshme. Ka strukturat sot janë... Ose ka numra shëndetje që punojnë kryesisht... Jo, ku punojnë kryesisht në vila private, pra babysitter, apo se me thonë sanitarë shpije, të cilat i kanë të siguruar ushqime dhe ato pak rogë sigurojnë ato në familje. Të ndryshë në turizëm nuk të pasurit që kanë të bërë me nitrat, me koncentrat, ma si të nëndjelë. Po që kanë qënë këto rrë? Por ama i paguin me ka $1000 dhe me ka $1500 të personat. Vetëm thjesht për tranolegun të kemë të hujë. Nuk i paguin 300 euro. Në këto sektor që themi. Ka jetë vështirë në turizëm. Jo, nuk do tjetë, është proces. Nuk ka, dhe gjo, më përpara nuk kishim kurajet, flisim për shifra, ishim shumë të vështirë të shisim destinacionin. Është një proces ofertë kërkes që gjithdo kush që do të bëjë sukses dhe ta gjej zgjidhjen, dhe zgjidhja është këtu një disë nesh, nuk do të dali, do është ta nuk do të bëjë sepse është temë shumë delikate, po në sektorin privat në plazhin e Durrësit punon gati 15-20%, jo për ta ngërdhik, këtu duhet dali që kundra, po për nevojë dhe shkëmbim eksperiencës edhe për modelin që duhet të ndërtohet kjo strukturë e plazhit të Durrësit. Po janë kryesisht staf menaxhues ama. Më lejo të them, jo dhe edhe punëtorët, edhe më lejoni në Durrës, po janë kryesisht inxhinier, menaxher, pra janë. Flora, mund të them që unë njoh pjatalarës që kanë ardhë me $400 dhe ne i kemi. Tani në lejoni, në qo se doni të dalim në realitet, në tani për fatë të mirë, i Albania është e gjitha e lezushme, mund të hyni dhe të analizoni, sepse qa pëndonë në këtë trek,
dhe un jam me atë që 2 muaj i ke aty. Më lejo jo gjithë vitin. Nuk është ashtu. Plazhi i Durrësit ka filluar të jetojë gjithë vitin i hapur. Gati po ikin ta, ikin ta. Jo, nuk ikin. Bën dokumente apo ikin? Nuk ikin Itali. Ikin me prova në të fasonet, që i kanë marrë dhe po ikin. Një sekond, dhe un prap këm gul. Është fat i madh që njerëzit kërkojnë alternativa zgjedhje. Kjo na jep ne përgjegjshmërisht të gjejmë formula alternative. Dhe ky zhvillim nuk do ndodhi sot me nesër, sepse njerëzit dhe shoqëria do vazhdojnë të hesin në prioritetet e zgjedhjes së vetvetes. Problemi kryesor është që ne që jemi në këtë industri të strukturojmë atë grup interesit të njerëzve që duan të jenë në këtë industri dhe të fillojmë të valutojmë. Prandaj edhe çmimi i dhomës dhe i shërbimit nuk mund të jetë më as ai më pashmi, as ai që duam ne të vendosim. Është ofertë kërkesë. Tregu nuk zhvillohet se të themi ne do ta bëjmë 200 euro dhomën. Është ofertë kërkesë. Ka një ndeshje futbolli, do shkojë 1000 euro. S'është krim, është ofertë kërkesë. Edhe plazhi se ç'do vinë kuet. Edhe plazhi i Durrësit. Ne jemi destinacioni më i lirë akoma sot në gjithë rajonin. Sot është vërtet. Ne jemi destinacion dhe unë e them me kurajo. Sepse shpesh herë abuzohet me këtë argument. Unë e them kurajo. Ne jemi të lirë, jemi të shtrenjtë. Jo, më lejo të them. Jemi tona Florian, rrogën mesatare në Shqipëri. Jemi se s'mund ta kemi po krahasojmë, nuk po krahasojmë me nivelin e jetesës shqiptare. S'mund ta kemi turizmin, s'mund ta kemi turizmin vetëm për të huaj. Ne mbaroj se duhet dalë në një vend tjetër. Jemi destinacioni më i shtrenjtë. Sot administratorët e shumë hoteleve ose të zonave kanë filluar të kuptojnë atë që thot Altini. Po, një vartës, një pastrus, nuk jeton tot me 600.000 lek. Dhe më besoni që shumë nga hotelet kanë filluar, po, nuk jeton tot me 600.000 lek, nuk jeton tot me 3 muaj, dhe kontratat kanë filluar të ndryshojnë, se është procesi një kontratës sot. Njerëzit edhe ne vendosen përpara një lloj detyrimi që dhe ne sot po përballemi me njerëz shumë të zgjuar, pavarësisht nivelit të punës që bëjnë, që thonë, unë dua një kontratë. Dhe në qoftë se ti e do atë biznesin tënd, do t'ja bësh kontratën. Si do ta bësh? Duke kalkuluar forcën. Në qoftë se një komshin në ty e shet atë ushqim apo atë dhomë, më besoni, ai që e shet me çmim të ulët ose me humbje, nuk e ka të ardhmen. Biznesi duhet të jetë në vlerën reale. Dhe ne për fat, kemi. Unë jam shumë dakord, ne kemi probleme akoma na ikin dritat në një moment. Që është fatalitet. Po që zvarret nga biznesi. Por ndryshimi është galoban pozitiv. Po sidomos Durrësi, më thonë se duhet të thënë diçka. Durrësi ka bërë gabimet e veta në vitin 90, por ka maturuar shumë jeni të parë që jeni bë turizëm, do turizmi serioz urban Durrës. Atëherë, dhe sot mendoj që tani ka ardhur momenti që ato po piqen. Dhe janë të vetmit në Shqipëri ndoshta që kanë një tip stabilitetit me çmim cilësi. Po, është bërë ndaj investimi me pedonale, nuk kam një apartament. Se ka pasi periudhë se edhe kanë ikë njerëz. Shiko, do li një diskutim të shkurt fare për pjesën e buzë të detit. Sepse dhe hotelet në Greqi në det janë, të gjitha dhe të ndërtuara prej shumë vitesh. Nga mirë funksionuar, që nga fillimi. Kështu që vetëm ndoshta lartësia apo mënyra se si është mbajtur ky lloj turizmi mund të ketë për të. Se ditët janë pozitive, njerëzit do përplasen me problemet, problemet do na pjekin dhe do na bën përpara sfidave të mbijetesës. Pa diskutim. Kam mbritur në minutat e fundit të këtij emisioni. Unë i falenderoj shumë katër të ftuarit e mi. Sigurisht ju falenderoj juve që na keni ndjekur. E shfrytëzoj edhe një herë për t'ju kërkuar dhe bërthirje për të pushuar në Shqipëri, edhe me sjelljen tonë mund ndihmojmë edhe ne në mënyrë absolute për ta bërë pak më të mirë turizmin në Shqipëri. Ju falenderoj, shihemi në publikisht